Ko, njoja, sidomos në gjeneratën tonë, kur ti nuk kisha apsira si sot, do me thënë, sot nuk është asgjë tabu. Atëherë ti s'mund të dilje me një djalë, të ekspozohesh, të bëje dashuri, dhe pastaj të jetoje me ato, ishte sikur po shifja ëndra në diell, do me thënë. Nuk, dhe kjo është fatkeqësia sot që brezi i ri nuk e di çka ka fituar. Se vi, po të kishin qenë të dy, e ke folur besoj me të, se në kaj shumë vite, e keni folur besoj me njëri tjetëri në kaj shumë vite. Po të kishit qenë të dy sot, me ndonjë që të të kishit qenë bashk? A, për sot, nuk e kemi folur këtë. Se keni folur? Për sot, unë themi, nuk e ditë disa herë themi që po të isha sot, 20 vjeqa unë nuk do martohesha. Për disa arsye. Pse? Për disa arsye. Pse? Shiko, martesa është një obligim shumë i madh. Është shumë i bukur të gjesh një njerëz, po sot, po ti isha 20 vjeç sot, nuk mund të gjej një njerëz që ti e mendon si veten tënde. E di pse, sepse ti ke arritur shumë gjëra se femje. Domethënë, për te fakti që je martuar në moshë të re, ke bërë karrierën tënde, ke lobuar, ke lëvizur jashtë. Natyrisht buri sigur shoku nuk të ka penguar në një farë mënyrë. Absolutisht. Përkundrazi, sepse shiko, nëse ke një burr që të pengon, që ta nxin jetën, që të ve bariera gjithmonë, jo se unë e kam patur të lehtë edhe me burin, sepse edhe unë e kam edukuar burin shumë. Unë e kam edukuar burin. Se ne kemi njohur të lirë gjithmonë. Po, unë e kam edukuar burin, por dhe buri ka qenë mendje hapur, sepse i rritur me një kulturë tjetër. Ai ka bërë shkollën në Egjipt 6 klasë para, ka udhëtuar, ka lexuar shumë, lexonte një letërsi që se lexonte kush, sepse dinte gjuhën, dinte rusishtën, se bëri shkollë ruse në Kairo. Ishte tjetër gjë dhe ishte shansi tim. Në fillimet tona kishim konflikte shumë mëdha, sidomos kur unë krijova organizatën, më thotë çfarë është kjo, sepse ajo ishte në mendjen time, nuk ishte dhe ishte shumë herë, ishte 93-shin, mos harroni të flasësh për një lëvizje feministe ose për barazinë në 93-shën dhe sot... Duket utopike. Është utopike. Pa. Dhe ndajnë e bëm atë 30 vjetorin, bëm dhe një film për të reguar gjithë peripecit që kemi kaluar dhe... Edhe një qindë të tjera me fokus... Mirë, pra, kështu e thua ti, krijova një botë tjetër, vetën time, vetëm për mua, pa reale, pa vulgare, pa të që ishte eftot, ajo ishte atje, tek librat, shkrimet, takimet me shkrimtarët, të qenit pjesët tyre, filloj të idealizoj, të ngre në olim, pa qenë kur kund. Kur dhe apresim librinë? Apo, do marri kohën e vetë. Do marri kohën, por... Shpresoj që unë vazhdoj të krijoj botën time, unë kam dy botë, këtë botën e luftës dhe të përpjekjeve, po vazhdoj të jetoj në botën time, që do thotë është bota me njerëzit që unë dua, është shumë e vogël, sepse njerëzit ideal, ashtu siç e mendon secili, nuk janë aq të shpeshtë. Dhe s'është e lehtë. Sevim, faleminderit shumë që ishe me ne në mëngjes. Faleminderit në fakt që edhe Sevimi zgjodhi që të na e besonte ne këtë rrëfim sot sinqert me njëri tjetrin, ne ndërkohë mbyllim programin për ditën e sot me miq. Por do shihemi sërish nesër në 7 mëngjesit me kaq histori të bukura njerëzore dhe sigurisht shumë tema të aktualitetit. Mirupafshim. Gjithë mirë.